يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. O bitë e Israelit, kujtoni të mirat që ju kam dhënë dhe qojni në vend besën që më keni dhënë mua, që edhe unë të qojnë në vend fjallën që ju kam dhënë, dhe vetëm prej me të keni frikë. Shpjegime, fjalla Israel është mbi emri i të madhit Jakub. Në ebraisht, Israel do të thotë robi Zotit, Abdullah, ose i kulluar, Safuatullah. Që në ajetin, ja e juhënës u abudu, e deri këtu, Allahu është drejtuar të gjithë njerëzve duke treguar së pari argumentet për tre çështje me rëndësi. Njësimi i Zotit, profecia dhe punët e ahiretit, pastaj ka numëruar tre mirësitë e përgjithshme. A. Krijimin e njerëzve prej gjërash të vdekura. B. Krijimin e të gjitha sendeve për dobin e njerëzve. C. Bërjen e Ademit zëvendës dhe mësimin e emrave të të gjitha sendeve. Pra, me qenë se këto çështje thuhen prej gojës së njeriu të pashkolluar, në atë mënyrë që është karakteristike për librat e zbritur nga Zoti, nuk mbetet më vend për të mençurit, sidomos për dietarët për të dyshuar. Kurse tani Zoti u drejtohet Beni Israilve dhe urdhëroi e tha, o bitë e Israilit, kujtojeni mirësinë që unë ju a kam falur, që ju të më falëndëroni. Mirësia shpëtimi i prindërve të tyre prej kthetrave të Firaunit, për shpëtimin nga mbytja në det, për faljen e fajit të madh që bën kur adhuruan viçin, për ushqimin në fushën Tihit, për zbritjen e Teuratit e të tjera. Bitë e Israilit, nëse i kujtojnë këto mirësi, duhet besojnë përpara të tjerëve. O eufu bi ahdi, ufi bi ahdikum. Çojeni në vend besën që më keni dhënë që edhe unë ta çoj në vend fjalën që ju kam dhënë. Besa, ahdi, pakti lidhur me Zotit dhe Beni Israilit, është për zotimin që Zoti ka bërë atyre në librat e mëparshëm, duke thënë nëse i besoni profetit të fundit, kam për t'ju dhënë shpërblime të mëdha, dhe ata kanë dhënë fjalën me betim se do t'i besojnë pejgamberit. Fraza e mësipërme është interpretuar edhe kështu. 1. Çojeni në vend besën që më keni dhënë mua për t'i besuar pejgamberit e për t'ju bindur atij që edhe unë anasjelltas ta çoj në vend fjalën që kam dhënë për ju për t'ju dhënë shpërblime të mëdha. 2. Çojeni në vend besën që më keni dhënë mua për të zbatuar urdhrat e mi dhe për t'u ruajtur prej fajeve të mëdha që edhe unë të çoj në vend premtimin se do t'ju fal. 3. Çojeni në vend besën që më keni dhënë mua për të qëndruar në udhën e drejtë, që edhe unë ta çoj në vend zotimin tim për t'ju shpëtuar prej katastrofave të të dyja jetëve. Mbajtja e besës reciproke ka edhe shumë shkallë të tjera. E para është duke shqiptuar dy frazat e shehadetit: Zoti do të na shpëtojë prej ndëshkimit të përjetshëm. Shkalla e fundit është besimi në Teuhid, nuk ka zot tjetër përveç Allahut, që Zoti të na bëjë që të takohemi me të për jetë. O i jaja farhebun, dhe vetëm prej mejet keni frik. Kjo fras tregon se besimtari nuk duhet të ketë frik prej askujt, përveç se prej Zotit. O aminu bima anzeltu musaddiqan lima ma'akum, wa la takunu awwala kafirin bih, wa la tashteru bi ajati thamanan qalila, wa i jaja fattakun. O bite Israelit, besoni Kur'anin që unë kam zbritur, i cili është vërtetues i librave që keni ju, dhe mos u bëni mohuesit e partë të tij. Edhe ajetet e mia mos i shisni për pak të holla, përsëri, vetëm prej meje të keni frik. Shpjegime. Ajeti më parshëm, Eufu bi ahdi, çojeni në vend besën që më keni dhënë, përfshin edhe urdhrin për të besuar Kur'anin, pasi besimi në Kur'an është qëllimi themelor i besës, por në këtë ajet përmendet posaçërisht urdhri për të besuar Kur'anit. Kur'ani Kerimi vërteton librat e mëparshëm me dy mënyra: A. Kurani ka zbritur ashtu si që kishin përshkruar ato libra. B. Kurani u përshtatet librave të mëparshëm plotësisht në pikat që vijojnë, në tregimin e ndodhive, në friksimin e njerëzve me ndëshkimin, adhabin e Zotit, në thirrjen e njerëzve në besimin në Zotin një e të vetëm, dhe për të adhuruar vetëm atë, në urdhërimin për të drejtën, në ndalimin e punëve të këqija, në tregimin e punëve të ahiretit, e të tjerë, por Kurani nuk u përshtatet atyre librave në dispozitat e veprimit, sepse ato dispozita janë ndryshuar sipas ndryshimit të kohës. O la takunu awwala kafirin bih. Jehudinve u është thënë,
mos u bëni mohuesit e parë të Kuranit, për të thënë atyre, me qenë se ju ojthtar të librit, ehli kitab, e dinit se do të zbriste Kurani, nuk duhet ta mohoni të parët, por duhet të nxitoni të parët dhe ta besoni të parët atë. Ju mos u bëni të parët mohues ndër ithtarët e librave të mëparshëm, ehli kitabët, ashtu siç u bën idhujtarët e Mekës, të parët mohues ndër idhujtarët e tjerë. Ose Kuranin kanë për ta mohuar disa prej ithtarëve të librave të përparshëm, ehli kitab, por ju mos u bëni të parët e tyre. Shkurt, qëllimi kësaj fraze është për treguar se ehli kitabi e kanë detyrë të besojnë Kuranit për para gjithë të tjerëve. Ola të shteru bi e jeti themenen kalile. Dietarët e jehudimve mernin prej popullit dhurata dhe disa taksa dhe për të mos u dalë prej duarve këto fitime filluan t'i thonë popullit të paditur, Muhammedi nuk është ai profeti përmendur në Teurat, Kurani nuk është fjale Zotit, mirë po të njëjtë dietar kishin thënë përpara se të shfaqe i profetësia e Muhammedit, tani së shpejti do të vi një profet të cilit ka për t'i zbritur një libër, kitab, dhe ne do t'i besojmë ati sepse ai do t'jeti detyruar të luftoj kundër idhujtarve, ashtu si Musaj dhe ne bashkë me të, do t'i mundim idhujtarët. Prandaj Zoti ynë u thot atyre, mos e ndryshoni besimin, na jetët e mia për shkak të pak të hollave që do të fitoni. Fjala themen, do të thot çmimi i madhit që shitet, por këtu është përdorur në kuptimin e dobive jetësore. Kjo fjalë është cilësuar me fjalën kalile, të pakt, për treguar se sa do të mëdha të jenë ato fitime, ato interesa në sytë e njerëzve. Për të treguar se sa do të mëdha të jenë ato interesa në sytë e tyre, në krahasim me shpërblimin, thewabin e besimit, nuk kanë asnjë vlerë. Ua i jeje fet të kun, vetëm prej mejet kini frikë. Kuptimi, besoni Kuranin dhe mos kini frikë se varfëroheni, të kini frikë prej meje kur të mos i besoni Kuranit dhe kur të mos ndiqini të drejtën.